Rusia bie dakord të ribashkohet me marrëveshjen ndërkombëtare për të lejuar eksportin e grurit nga Ukraina. Vendimi vjen pas një stuhie diplomacie midis Kremlinit dhe Turqisë. Në fillim të kësaj jave, Moska pra lajmëroi se do të tërhiqej nga marrëveshja në shenjë hakmarrje ndaj Ukrainës, duke pretenduar se anijet e saj u sulmuan me dronët detin e zim. Marrëveshja e grurit ishte ndërmjetësuar nga presidenti turk Erdogan. Ai dha lajmin për ribashkimin e Rusisë gjatë një fjalimi në parlament në Ankara. Pas diskutimit me Zotin Putin, ministri rus i mbrojtjes Zoti Shoigu thiri ministrin ton të mbrojtjes dhe informoi se dërgesat e grurit do të vazhdojnë siç ishte planifikuar më parë, u shpreh Erdogan. Presidenti turk bisedoi me Vladimir Putin menjëherë pas njoftimit se Moska do të tërhiqej. Kremlini konfirmoi se Rusia ra dakord të ribashkojë marrëveshjen me kushtin e garancive të sigurisë nga Ukraina. Federata Ruse beson se garancitë marra në këtë pikë janë të mjaftueshme, deri fillon zbatimin e marrëveshjes, nisma për transportin e sigurt të dritit dhe ushqimit nga portet ukrainase, iniciativë e cila u pezullua pas sulmit terrorist në Sevastopol, theksoi zëdhënësi i Ministrisë së Mbrojtjes Ruse. Blokada ruse ka shkaktuar mungesa ushqimesh në botë dhe rritje të çmimeve, pasi Ukraina dhe Rusia janë ndërfurnizuesit më të mëdha në botë të dritërave.